Ka lidhje me marrëdhënien, pra ja, kanë apo s'kanë një partner? Sepse nëse ti ke një partner, natyrisht që do kesh përqindje më të ulta se një brenda ndoshta Angela duhet ta di më mirë. Në botë sot mungesa e partnerit është tuar shumë për arsye të intensitetit të punës. Po kjo nuk ka reduktuar ndjeshëm marrëdhëniet seksuale. Mund të shtoj diçka mblen, lutem? Kam lexuar përpara disa kohësh që në New York personat divorcoheshin, ishin divorcet më të pakta dhe martesat ishin më të pakta. Dhe marrëdhëniet që ato kishin me partnerin ishin vetëm të marrëdhëniet të një nate që ato mund të krijonin gjatë fundjavave sepse ishin shumë të zënë, po. Ishin gjatë gjithkohës shumë të zënë me punë. Ishin shumë të zënë me punë dhe nuk kishin mundësi për të njohur partnerin dhe për të marrë. Po, këto janë fenomenet modernizme. Besoj postmodernizëm ka marrë. Nëse krahasohen me SBA-n e kuptuar. Do jo modernizmi se njerëzit pyetën modernizëm që era. Po individualizmi si fazë zhvillimi shoqëror. Po, bile Fevzo, un kam lexuar diku në Londër, një pjesë e mirë e kontakt